Një ditë më parë, Shqipëria ju përgjigj thirrjes së Greqisë duke i vënë në gatishmëri 58 efektiv, 10 mete nga forcat të armatosura si dhe strukturat e mbrojtjes civile për të ndihmuar shtetin fqinj në shuarjen e zjarreve. Për ndihmën nga Tirana ka reaguar edhe kryeministri grek Mitsotakis, i cili ka falendëruar Shqipërinë. Vendi ynë si pjesë e mekanizmit europian të mbrojtjes civile dërgoi struktura zjarfikse nga disa bashki të juglindjes në afërsi të shtetit fqinj në dy pikat kufitare Kapshtic dhe Kakavi, në pritje të konfirmimin nga pala greke për ndërhyrje në zonat ku ata ka nevojë. Aleksandropoli është një nga zonat e Greqisë e cila po përballet me situatën e vështirë të krijuar nga zjarret.